Dhe më thënë ne kemi ofruar çdo gjë e ky si shpërblim në api në orar të punës. Jo, bashkë, ti e din që këtë familja të morën për liu, po që është të qashtë të është. Pa ta fjallën në kuptimin filozofik, se nuk thashe është njëri i keqë. Ja, tha. Këfelu amig, se nozi s'ko vak për ty. Pa na dohet dikosh i moshës tande, musha. Përse e pini këtë mut? Mabre, mos i thuj mut, bre, frokinjo. A ti frokut e kishin ardh ato fujumudu. If you're happy and you know it, clap your hands, clap, clap. Lëri pa tos të ndroj me duk. Le pak, daj. Cili është gjesti fundit që e kini bo e që ky gjest ndihmon edhe kontribon për vendin të? U bi pa më kisit, ku pëndi të full seriosisht. Hajde, ati vazhdojmë. 5!